Na duhet në një qenë ose mace këtu. Ka. Ta shtimi edhe një veç. Në nga mbajnë, në marrë një bubi, në marrë një qenë, një Këtu për jashtë ta belën. Unë do me blej lepur. Lekush? Ti për dy ditë. Lepuri. Një kolibe. Pse? Jo këtu, jo. E rujnë qenin për tomësh, për qëmësht. Ti më, hajde pak të të vogël. Po pulat i sjellin na bëjnë vezë. Edhe do i shohësh, do i Ne po kontrollosh. pastrojmë dhomën tonë, do pastrojmë pulat. Edhe Që knusi. Knusi. Po. Unë merrna me pula, veç Bam, bam, bam. I shkojmë brapa. E kam specialitet. E bëj kotecën tam Jo, që na ato duhet edhe një flaja, kafshë, veç e se vesh s'ka ato lezet, tamën s'ka edhe rrimë që ato. Edhe del me pula. Veç më del me gojë kallzoj. Qa pula, jo për një lopë. Punohet në qenë në macë për dy ditë në gorë. Një qenë duhet. Një qenë. Kur ta gjenë në Qeni patën krovegë. janë të ushqimet që ngelën, se gjuna. Pekrida. Ua, qa eksperiencë. Maçat janë mira. Ato ikin me vrap, na shohin ne. Ku të no, grazie, O, kun kur shumë e No, po jo. Eksperiencë shumë e fortë. Entro, Tani kur e mendoj, spacco ky e është ciao. Sa sa, Ora, dhe që kumbune. Pejt honës dhe të pramë dhe kena pas gjërime, mi gjëru puntatat. Ne kemi pas më mirë. Për një ditë 12 orë çdo gjë. Ja, na kena po, na vetëm tejtën e kena gjëru puntatën për tejtën edhe për të premtën. Ah, okay. Atë prit premtë na kun të lirë. Po. E tash, kur nuk deshone për ushqime, atje vesha këtu i mersha 10 pashteta argeta, i mersha. Atje blesha bukën edhe hajsha pashteta i shkreti. Sa atje s'ka ashtu pashteta është mira. Kue, qëfar Dhe mu kue. mungojnë pashtetat atje. Se edhe në Maqedoni kanë shumë mira, si këtu i kanë. Paqe kuravia. Neve, nga 7 i mëngjesi deri 7 darkës. Ama kur dilni për aty u mas një stakosha. Se gjithë janë e ke parasysh ti konkurenca e bën vetën. Edhe kur shkoja unë aty isha on top. Po, unë takojsha për secilin privat. Unë fare s'jam taku, 7 muj mas një. Po ne me kretim taku privat. Ani kur, ej, o Alba, kur kërseqen fotografia. Si? Fotografi që dilin. Ku, ej. Ja, shikoni një... Jo, kam fjalën pas emisionit nuk dilja mas një. Ah, okay. As me shoqet, me vajza, me djemë, të din. Kur dilim, e mbaj me që është bënami atëherë fjala, i kemi pa live këtu, e po kam marrë vesh juve reklamat shumë shtrenjtë mërë në sezonet e para ju kanë kërku. 1000 euro nata vetëm me reklamu lokalin. Që është? A dhe se e ko marrë në për shisha bar, për shisha bar, a dhe se e ko marrë? Pak është.